Gropa narkë në shtetit arriti në 60 milion dolar pas 8 muajsh mos realizimit të ardhurash, teksa saksioni i ri kundër informalitetit nuk ka arritur të përmirësoj bilancin nga tatimet dhe doganat. Sipas të dhënave zyrtare të Ministrisë së Financave, muaji i gusht rezultoi një nga më të dobtit për buxhetin, duke mbledhur vetëm 40 miliard lek apo 2.4 miliard lek më pak se planifikimi. Sipas ish drejtorit të përgjithshëm të tatimeve, Artur Papajani, shifrat do të ishin më dramatike nëse nuk do të ishin mbështetur nga të ardhurat e dividendit dhe tatimi mbi fitimin i kompanive. Po thuaj se gjithë muaj gush ka qenë muaj arktimi i dividendit të shpërndarë vite. Dividendit që ullë në 8% në rrasë e paguaj dheri në 30 shtatorë. Ne kemi dhe kompani tona që ne në fakt edhe në kanë telefonuar, në fakt do është normal nga administrata që të nëzisim edhe në bizneset tona cilë i shërbejmë për të shpërndarë dividendin, për të përfituar nga këtë rrasë, do me thanë. Dhe ne në fakt kemi qenë aktive edhe me ato shëqëri tona dhe përgjithësisht do them që duke parë se sa kanë paguar dividend, është prishme kjo shifër. Rënja e të ardhurave gjatë sezonit veror tregon se fitimet reale nga turizmi ishin nën pretendimet e qeverisë, ndërkohë që ecuria e dobët e arkëtimeve nga TVSH-ja shihet si një tregues i konsumit të dobët dhe gjendjes së rënduar të ekonomisë.